E kështu që nuk mund të mos flasësh për dashurinë. Ta marrmendja. Na sjell edhe herë në vitet e përpashme. Ne sjell shumë gjëra të bukura. Edhe këngën. Më jepi i dominore të jutem. Tu i shetitun malen koder, tu i prek lullet gjithë me dorë, në një bache më të bukur në Shkodër, ty të gjeta lule borë.